Akademia për Demokraci Sociale e Fondacionit Friedrich Ebert shpjegon marrëdhënien midis shtetit social dhe demokracisë sociale. Ana, e cila angazhohet për demokracinë sociale, jep përgjigje pyetjes se çfarë kuptimi ka në të vërtetë vlerat e saj, liri, drejtësi dhe solidaritet për shtetin social. Në një demokraci të gjithë qytetarët kanë të drejtën e lirisë, të sigurisë dhe të pjesëmarrjes. Kjo do të thotë që secili mund të përfshihet në mënyrë aktive në ngjarjet politike dhe është i barabartë përpara ligjit. Në mënyrë që të gjithë të ushtrojnë të drejtat e tyre, duhet që shteti social të krijojë kushtet e duhura për këtë. Për shembull, secili duhet të ketë një siguri materiale dhe mundësinë për t'u arsimuar dhe për t'u informuar. Pra, vetëm shteti social e bën demokracinë demokraci sociale. Një shtet social përbëhet nga tre elementë: shërbime financiare si pensioni ose ndihmë sociale për të papunët, shërbime si përkujdesje shëndetësore ose shkollimi dhe shërbime të tjera si medikamente. Këta element financohen nga taksat dhe kontributet. Në varësi të shpërndarjes dhe kombinimit të tyre ndryshon edhe konstrukti i shtetit social. Politologu danez Gösta Esbjerg Andersen bën dallimin midis tre formave. Shteti social liberal përfaqësohet kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Britaninë e Madhe dhe në Australi. Në këto vende qytetarët janë të varur nga çdo lloj pune për të siguruar jetesën e tyre, sepse këto vende kanë një rrjet sigurie sociale të pamjaftueshëm. Kush e përballon financiarisht, bën edhe një sigurim privat suplementar. Në këtë mënyrë krijohet një hendek i madh midis të varfërve dhe të pasurve. Shteti social konservator gjendet shpesh në kontinentin evropian. Ky model bën një dallim të madh midis grupeve të profesionit sipas të ardhurave, të gjinisë dhe favorizon kryesisht modelin e mashkullit që siguron i vetëm të ardhurat në familje. Familjet dhe format e punës moderne, si dhe nënat në marrëdhënie pune, janë të lëna pas dore. Skandinavia karakterizohet nga një shtet social-demokrat. Ky shtet financohet nga taksat e larta, por ofron gjithashtu dhe shërbime më të mira pavarësisht të ardhurave dhe statusit social. Shërbimet publike si përkujdesja e fëmijëve apo përkujdesja janë të aksesueshme për të gjithë. Kjo është mënyra më e mirë për këtë model për të siguruar lirim, sigurim dhe pjesëmarrjen e qytetarëve të saj. Ky është ideali i demokracisë sociale. Shteti social është si një shtëpi që ka gjithmonë punë për të bërë. Shteti social duhet i përshtatet globalizimit si edhe ndryshimit ekonomik, demografik dhe social, duke përdorur zgjidhje inteligjente modifikuese dhe jo duke e shkatëruar atë. Bota ndryshon dhe bashkë me të edhe kërkesat. Në këtë mënyrë, do të ketë një ndërtesë të vjetër, por një hapësirë moderne për të cilën ja vlen të përkushtohesh, ashtu siç bën edhe Ana. Më shumë informacione të Fondacionit Friedrich Ebert lidhur me këtë temë, i gjeni në faqen zyrtare të internetit të Fondacionit Friedrich Ebert.